kemi bërë gabim, të lutem të kthehemi në shtëpi. Kjo ishte lutja e dy vajzave adoleshente që braktisën Austrinë për luftuar për krahasisë. Në muajin prill dy vajzat Samra Kesinovic, 17 vjeç, dhe Sabina Selimovic, 15 vjeç, u zhvendosën në Siri. Mos na kërkoni. Do t'i shërbim Allahu dhe do vdesim për të, ishte shënimi i lënë për prindrit e tyre. Adoleshentët ishin imazhi kryesor në posterat e militantëve islamik, ku bëni thirrje adoleshentëve t'i bashkoheshin ISIS. Sipas Al Arabia, vajzat janë martuar me xhihadistë dhe dyja janë shtatë zënë. Policia austriake është shprehur se rikthimi i vajzave është i pamundur. Kryeministri grek Antonios Samaras fitoi vot besimin me 155 vota pro mëngjesin e së shtunës, duke i dhënë fund spekulimeve për zgjedhjet e parakoshme. Samaras theksoi se zgjedhjet do të vijojnë në vitin 2016, atëherë kur janë të planifikuara rregullisht. Ndërkohë kreu i opozitës kryesore Alexis Tsipras theksoi se Samaras nuk ka fituar mbështetjen nga deputetët e pavarur. Protestat për demokraci në Hong Kong vijojnë sërish, pas refuzimit të qeverisë për të vijuar bisedimet. Mijëra qytetarë të Hong Kongut janë bashkuar lëvizjes studentore për të transmetuar të qeveria mesazhin se protestat do të vijojnë derisa të drejtat e tyre të plotësohen. Qeveria e Pekinit po sfidohet fuqishëm nga studentët, të cilët janë të vendosur për të arritur kërkesat e tyre për demokraci dhe për të votuar të lirë në vitin 2017, duke protestuar, duke fitur në tendat në rrugët e qytetit e duke u vënë në kërcënimin e përplasjeve të dhunshme nga mbështetësit e qeverisë.